rastet emergjente, si duhet të veprojmë në rastet të këtila, çfarë duhet të bëjmë, si ta mbajmë qetësinë e vetes, por edhe sa është i rëndësishëm mjeku në gjitha këto raste, një mjek i emergjencës, pikrisht për këtë temë do të flasim për ditën e sotme në vazhdim të emisionit të Teuta me mjekun Valdrin Hajdari. Mirë se erdhët. Mirëmjes Elbuana, mirë se jeta. Faleminderit edhe për ftesën. Faleminderit edhe juve që pranuat ftesën. Tani, kjo temë është nisur të realizohet kohë më parë, por që ka ndodhur edhe situata tjera, pastaj e kemi edhe zhvendosur, kemi pasur situatën në Turqi me Termetin ku na e lajmëruar drejt për së drejti nga atje dhe na ka informuar, kështu që është spostuar për pak një periudhë edhe jart koha tani. Rastet emergjente, në fakt, ju edhe punoni në shërbimin emergjent në Tivar, cili është roli i mjekut në rastet emergjente, dhe kur duhet të veproj, si duhet të veproj, sepse ne për çdo gjë mendojmë që është rastet emergjente, ndoshta për mjekun edhe për stafin, nuk përbën diçka të tillë. Tani Elbana, mirë the edhe vetë, dhe më thënë, punoj, po arsirë që u bën edhe 4 vite që punoj si mjek i emergjencës, për moment jam në Tivar. Shkurtimisht i bie si roli i mjekut të emergjencës, po i them shkurtimisht se ai është një shumë i gjan, ai është që të vlerësoj pikës pari, se ai takimin e parë bën me pacientin dhe pacienti me mjekun e emergjencës, është të vlerësoj pacientin. Pas vlerësimit pacientit, do më thënë ku bëhen pjesë anamneza, ekzaminimi mjekësor, atëherë vazhdon themi terapia. Shkurtimisht them, ajo që ka rolin kryesor është që të ndaloj komplikacionet, lëndimet, apo ti ndaloj direkt, të mundësoj që jetën e pacientit të lehtësoj në mënyrë, apo desa të shkojnë në nivelin e dytë apo tretë shëndetësor. Kur them nivelin e dytë apo tretë shëndetësor, është spitali, apo spitalin Tivar, për shembull me që ne jemi në Ulqin dhe Tivar, apo në Podgoricë. Por, kur në anën tjetër, të gjitha mund të themi që ndalohen apo klasifikohen në situata të përkatëse, sepse nuk mund të vlerësosh një pacient direkt në mënyrë nga dalt, i cili gjendet, po them, në aksident. Nëse gjendet në aksident, atë shkon në mënyrë tjetër rolit të mjekut të emergjencës, duke bërë vlerësimin e shpejt dhe direkt stabilizimin, fiksimin e pacientit dhe transporton në qendrën mjekësore më të lartë. Por, në përgjithësi si starç, janë 3 pika kryesore ku duhet ndalimi i komplikacionit, lehtësimi i plagëve apo simptomeve që ka pacienti dhe përfaqësisht një diagnozë. Ky është ai roli kryesor i cili ka mjeku emergjencës. Ndërsa te pyetja e dytë, që thotë për cilët raste duhet të thirret mjeku emergjencës, tani them tani aty hasim probleme, nuk janë probleme, por mos kuptime, keq kuptime me pacientët, por me njerëzit tanë. Pse? Ne jemi shumë të kufizuar. Në emergjencë, si mjek të emergjencës apo si skuadër emergjencës, po më parasysh, infermier apo pastrues, them apo mjek, jemi shumë të kufizuar nga numri i punojësve. Edhe për këtë arsye, pacientët kur thrasin, atë mund të them sidomos gjatë verës, përse gjatë dimrit janë kemi gjendje më të lehtë, por gjatë verës na thrasin për çdo gjë, them, për viruse sezonale, për temperaturë, për dhimbje koke, për disa gjëra minimale apo të lehta, të cilat ato mund të vinë tek ne të marrin ndihmën e parë. Ndërsa, okay, nuk them për shembull për disa atë ndihmë mund ta bëjnë edhe vetë sa i përket virusave apo diçka që është stinore. Normal. Por përse unë, si mjek, për veti flas për siri, pacientët cilët janë në mosh, nuk janë të lëvizshëm, jetojnë vetëm, janë me sëmundje demente, domethënë që nuk lëvizin, nuk flasin, ose janë pacient onkologjik, unë për veti dal edhe për raste temperaturës, për raste të viruseve sezonale, për dhimbje koke, për çdo gjë dal. Nuk është që nuk dalin, domethënë, pa më mendje që edhe kolegët e mi njëjtë e veprojnë. Por për disa gjëra të cilët në moshë të re që i kam për shembull si shtatë me pardhim, e kokë, temperaturë, e gjërat, atë mund të paraqiten. Por, me rëndësisht të ceki, të cilët, kur duhet të thiret emergjenca, dhe më thënë, kur duhet të lajmërohet. Atë janë njëra është sulmin e zemër, infarkti, sulmi i trurit, komat,
gjendje të shokut, të cilat mund të veprojnë, mund të gjenden papritës, sulmi epileptik, epilepsia, aksidentet, do më thënë aksidentet rrugor pa marë parasysh, dhe gjatë verës mbytjet. Ka dhe tjera, po këta do më thënë ato piket kryesore. Për këta do më thënë, ne nuk hezitojmë, kur nuk themi jo, do më thënë me njerë dalim në teren. Do më thënë, për këto i bëhe dhe do më thënë, ishtë me rëndësi që të din gjithë, klasifikimin kryesor, klasifikimin bëhet në mënyrë triajit. Unë si the, si shtashme në parë, si haroma në fillim të thash, roli mjekut është të kryjë dhe triajin. Që të më thënë triaji? Triaji është klasifikimin pacienteve si pas emergjensës, rasit si duhet të veprojmë. Është i kuq, i verdh dhe i gjelbër. I kuq është, do më thënë, kur është diçka emergjente dhe duhet të urgjente dhe duhet të dalit në njerë. I verdhi është në mes, aty mund të hyjë, do më thënë, shtypje lartë i gjakut, purci i shpejt. Ndërsa i gjelbër, ato që thash më pashtë, do më thënë, që mund të marrë një terapi apo një ndim në shtëpi. Po, apo dhe të lejmërohet tek mjeku i zgjedhur. Në këto raste. Tani, cila është rëndësia ndihmës së parë dhe si duhet dhënë? Shpesh herë, unë paktën vetes ja vendos këtë pyetje edhe jam si e kufizuar në këtë, sepse nuk e kemi mësuar dhe nuk është diçka që është si rregull apo me ligje vendosur që duhet ta dinë secili njeri si duhet dhënë ndihmë shpejt. Edhe nëse e besoj që në gjitha rastet nuk mundemi ne si personat thjesht të cilët nuk kemi përfunduar diçka lidhje me medicinën, edhe nuk mund të reagojmë, por në rastet më të lehta ndoshta. Tani kur them ndihmë parë, për mendimin tim duhet bëhet për kufizimin ndihmës parë, sepse shumë e përzin ndihmë parë mjeku i emergjencës çka dallon. Ato faktikisht nëse shikon janë e njëjta gjë. Mjeku, roli i mjekut i emergjencës është faktikisht të jap ndihmën e parë. Por ndihmën e parë a mund të jap edhe një njerëz i zakonshëm? Mundet. Ndihmë parë, domethënë, është të vazhdoj, them, jetën në njëri, them kështu më thjesht, derisa të vijë mjeku i emergjencës. Domethënë, ju mund të jepni një ndihmë të parë, por si, kjo normalisht varet nga situatat. Çdo herë nuk mund të japit. Apo duhet të kesh kujdes se si të japesh. Se mund edhe ta rrezikosh ndoshta edhe më tepër jetën e pacientit. Normal. Tani të marr disa shembuj shpejt e shpejt, them për shembull në rast aksidentit. Aty njëri i thjesht, gjëja më e mirë që mund të bëj, të jap ndihmë parë, gjëja e parë është të thras emergjencë 124, ta lajmëroj mjekun e emergjencës që në këtë vend këtu ka bërë aksident, ka kaq të lënduar, gjendja është kështu kështu kështu. Dhe mos të shpitoj, të ruaj qetësinë. Kjo është gjëja e parë. Qetësia. Qetësia. A ju dim sa mund të ruhet në disa raste? Në disa raste nuk mundet. Por duhet të jesh pambarësysh. Duhet të ruaj qetësinë dhe të jesh gjakftoft. Është ajo gjë më që kemi më shumë ti probleme, kuptoj. E dyta të siguroj domethënë vendin ku ka ndodhur aksidenti. Kjo është sa takon aksidentit. Pastaj kur vjen mjeku emergjencës, aty të më thëmë procedura ndryshon. Aty mjeku emergjensës me motor medicinale, apo me infermier, apo me teknikar, ndryshon procesi komplet. Ato din të japin ndihmën e parë në mënyrë profesionale, nëse ka dhe më thënë thyrit të hapur të ekstremiteteve. Gjëja që me parë që duhet të bëhet të ndalje dhe më thënë gjakderdhe, nëse ka gjakderdhe të hapur, gjakderdhe dhe më thënë, duhet të ndalje gjakderdhe duke vendosur turnike, stabilizimi, fiksimi ekstremitetet, këmbës apo dorës. Duhet të vendosen drasa për shkak të shpinës, fiksimi i qafës, hapja e një damarit për një infuzion që mos t'i bish shtypje gjakut dhe direkt transport. Ne si mjek, domethënë, emergjencës nuk kemi edhe shumë mundësi tjera që t'i ndihmojmë. Normalisht, nëse ata në vend ngjarjen fakt normal, nuk mund të diçka më e madhe. Normal, nëse rrezikohet jetë njeriu apo nuk ka frymarrje apo porc, atë fillon domethënë ajo beshtitje bazë jetës. Atë pastaj do të theksoj. Kjo se të mund aksidentit. Në të mbytjet në det, në liqen, në për ujra, po, të zakonshme, ishtë një. Pastaj nëse njëri u humbë vedien pa pritmas, nuk ka puls, nuk ka frymarrje, ose edhe duke levizur ka sun me zemër, atëherë, si duhet veprojmë? Normalisht, si thash atëherë, ruaj qetësinë, gjakftoftësinë. Afrohet njëri, jo 3, 1, 2, 4, emergjensën. Gjithmonë,
unë jam duke folë, jo për mjekun emergjensë tani, por për njerës të thjeshtë, domethënë. Thet një lykatër, afrohej nga njeriu, uli nga njeriu cili ka rënë, domethënë, tokë, i shpandjeja, e vlerëson. Si e vlerëson? Duhet të shikosh një anë tri gjëra të dëgjoje, a ka frymarrje. Shikoje, duke dëgjuar, duke marrë frymë njeriu lëviz, me krahor edhe me bark. E treta, preke. Preke, domethënë, pulsin, ose arterin karotide, apo janë të që është më e thjesht, për njëse thjesht, direkt të arterin radiale. Ka puls, prit, rri, mos largo, prit dhe se të vijë ndihma e shpejt. Ska puls, atër duhet të fillosh në mbështetjen bazë tjetës. Që? Që është pak tani, atë mund me ba, nuk është diçka thumë, që në përmendimin tim duhet të baj gjithkosh, duhet me li gjithkosh. Ishtë nuk e që komplikumon, me dy gishtave të me qonë gushën lartë, të me thënë koka, pjesën lartë, pse? Rrugët e frymarrjes të hapen. Aha, të kenë më të lehtë. Gjëra parë, kjo, e dyta, mbyll hundën e njeriu cilin gjenet në tokë që i është pandjenja, merë frymë tjetëri, që të japë ndimin e parë, merë frymë të thedhë dhe e mbarë. Mbyll hundën dhe nga goja, jep dy herë frymë. Do më thënë, kjo është frymarrje goj-goj. Pastaj, vazhdon me kompresim në masazh të zemrës 30 herë. Ajo tani si të bëhet, mund të them, të shtojmë në kamerë, do më thënë, me pjesën e dorës. Po? Pjesën tu. Kjo vendosim në pjesën, këtu kemi një kocë, të them, sternumën. Në pjesën e poshme, pjesën e një tretën e poshme sternumit, fix. I bjen këtu? Tu. Me këtë pjesë, jo gishtet. Me pjesën e dorës, vendos, bëmi dorë, gishtet këtë formë. Duhet tjetë, dhe më thënë, krysht, të shpina tjetë 90 shkallë me kam, dhe vazhdo. Sa duhet, ajo ishtë, si kur t'kisht një maket të bodi shkaj, duhet ishtë edhe me letë. Por prafërsisht, ajo duhet të bëj një shtypje dherin 5 cm, thëllësi 3 dherin 5 cm. Ma shumë, a do shkaktoj thyrimin e kockave, gjera që mund të ketë komplikime. Ne si mjek, ne karas që i shtypin edhe me thellë. Nuk shikojmë komplikimet, por shikojmë të shpëtojmë jetën e njeriu. Por për njeri që nuk i din, sa të ketë mundësi ta bëjë. Dëmë thënë, 30 kompresion masaj zemrës, 2 herë frymarrje. Kjo repeat, do të thënë cilët, dhe sa të vi mjeku emergjencës. Mund të përsëritet normalisht pa ndërkohë pa u ndal. Pa u ndal dhe sa të vi mjeku emergjencës. Kur vi mjeku emergjencës normalisht e merr përsipër. Gjëra e parë, me që nëse ka vazhduar personi që ka qenë aty me këtë proces, mjeku emergjencës me infermier hap damarin, jep gjërat që duhet, domethënë adrenalin apo atropin, janë disa medikamente që duhet patjetër të jap. Vazhdo me kompresion, me frymarrje. Ne kemi mundësi që të hapim me rrugët e frymarrjes në mënyrë artificiale, me entubim, me gjëra, ato janë sa i takon neve, marrin pacientin dhe për cili e transferojnë, domethënë, në spital. Për fund, të dhëmë, kjo ishte për të mbytjet, të kur humbin, domethënë, vetë dje që s'ka puls, nuk ka frymarrje, dhe të sulmet e zemrës. Kur, përsi them, kur s'ka puls dhe s'ka frymarrje. Edhe treta dhe fundit që mos të shpejtoj pakës, tek sulmet epileptike dhe humbje vetëdijes. Këto gjëra domethënë janë shumë të shpeshta tek edhe tek xhencit, mund të them, në përshkruan. A mund të kontrollohet kjo? Nuk mund të kontrollohet, por mund mos me bëj gabime. Ha, sepse po që bëhet gabim mund të jetë edhe me pasoja. Shumë për shembull tek sulmet epileptike e din që domethënë muskujt kurren dhe nuk ka kontroll të ndalohet, derisa atë duhet të sillet domethënë pozicionin kom. Pozicioni kom është një pozicioni anash tem, që të hapë për siri rrugët e frymarrjes. Gabimi parë që bëjnë njerëzit, është që mundohen që të lërë gjuhën. Pa. Gjishtët në gojë, jo. A njeri u që ka sulën e peletik, a nuk mund të ndaloj. Ti fut gjishtën në gojë, gjishtën mund në besë aty të të presë komplet. Aq nuk ka kontrolën pak një vete. Fort e pa imaginushme. Disa thonë një metal, sepse metali atë e ngresi ka si magnet, por në mjekësinë përgjithësi thonë që duhet të pritës, të sidhesh në anë, të hapës rrugët e frymarrjes. Të sjellet për shembull në anë në krah. Krah,
dhe të presësh mjekun emergjencës. Tek... Po, më falë, për këto që edhe vetë e cekët ju, që thojnë për gjuhën, do thot, nuk ka mundësi vetëm të cilat në krah edhe të pritet koha kur të kalojnë ai... Kur të cilat në krah, Albana më falë që po ndaloj, do më thënë, është një pozicion... Po, se kjo është shumë rëndësishme të nësë pjegun. Është problem që të tregoj të një dorën, dhe më thënë, e vendosë në krah. Këmën tjetë e poashtë, dhe më thënë, një pozicion krahot, anësht. Po. Pa më prasysh, nuk ka lidhje saksitit, anësht. Tjeshtë anësht, të jetë i shtrir anësht. Që të hape qërkullimi i frymarrjes. Ajo vetë, kur hape qërkullimi i frymarrjes, vetë gjuha refleks, do këthehet. Del, po, këthehet në vend. Unë, da një mos të skutoj asë kush, për shumë, kur thonë që ka humbe djen, nga shtypje gjakot të ullët, oke, humbe djen, por ne asaj i thonë kolaps, për shumë. Kam zjerë gjuhën, të zjerë gjuhën, oke, mundet, por një anë ishte e gabim, në anë tjetër, unë nuk e qëjë si të saktë, a kuptonë. Me mirë, cilë në anë dhe pritë emergjensën, desë të vi. Kjo është se të konë epilepsis dhe humjes të vetëdijes. Të humje vetëdijes apo të kolapsit për shkak të shtypjes i gjakut të ullë, gjëja më e mirë që mund të bëjmë, të shtrihet pacienti, të çohen këmbët dhe të jepet diçka për të pirë lëngje me krip normalisht. Desë të vi mjeku emergjensës, pastaj, kur vi mjeku emergjensës... Këto janë ato rastat pak më të ullë të pa. Pak më të verdë, të temë kjo humbja e kolapsit. Dëmë në këta tri janë shumë rëndësi, si në të ndihë ma parë, të jepin ndihë ma parë, desë të vije mjeku emergjensës, apo ai që është profesional që të japë këndim. Dëmë në këto tre grupë janë që me vendimin tim duhet t'i di pamërësysh cilë mosh, cilë zini duhet t'i jenë tafë që t'i profesisht, edhe nëse jo 100%, 60% t'i japin për vendimin tim. Këto i keni spjeguar shumë bukur, e besoj që edhe shikuesit të cilët në këto momente na kanë ndjekur, e kanë kuptuar paka shumë, sepse me fjalët më të thjeshta, keni munduar që t'i sqaroni. Edhe pse ndoshta ndonjëherë tjetër, kur ta kemi një temë të këtill, apo edhe të përsërisim diçka të këtill, ndoshta do kemi mundësi që të kemi edhe ndonjë mjet për ta përafruar edhe më nga afër. Ka shumë situata të cilat na ndodhin. Këto janë ato më të zakonshme që edhe ju jeni takuar, por edhe ne si personat thjesht, kemi rastisur disa herë, apo me kolaps, apo edhe ndoshta edhe ndonjë situatë të epilepsis, por edhe aksidente rrugore, aksidente në ujë, mos flasim, sepse sidomos gjatë stinës verës, sa do që mund të mburremi me atë që e zotojmë notin, apo diçka, është diçka tjetër e cila mund të ndikojë edhe tek një aksident në ujë. Ka aksidente të shumta, ka ngjarje të shumta, mund të veshojmë mendje një se si duhet të veprojmë, edhe të arruajmë këtë gjakëftosin? Tani, të në kupatho për aksidente, mund të temi edhe për tërmet që ka në rasit tërmetit. Po, në fakt edhe ju edhe keni rastisur atje. Unë kam rastisur atje gjatë tërmetit, atë nuk me takon edhe shumë mund të flasë, por është si mund të ruhemi, apo si mund të amërën vetin, duke fundin një pjesën i trekënqit, me sigurit e njësia e shpetimit, ato e kanë spjegojnë edhe mirë. Dhe më thënë, gjemë një pjesë ku mund të formohet një trekënsh në shtepi dhe në presim aty. Për fatë kesë, e dimë rrasën në Turqi. Po. Tani, aty ka qenë edhe, si të një pamundësi të arrisht të disa vende. Por, ne si ekipi i emergjensës, shka mund të bëjmë aty? Gjeja parë është kur të zirë, dhe më thënë, pacientin nga rënojat, në nërënojat, atë më thënë, normalisht, me... këtë drasën spinale, me fiksimin e qafës, ato dalin nga ato, sepse edhe një sfje shpëtimit të gjithë i dinë. Por, është me rëndësi hipotermia, dalim hipotermis. Hipotermia është kur trupi humë nxënësit e vetë. Shumica pacient për rëndimin tim, si du mos po flasë për rasë në tërë në Turqi, e kanë humur jetën, normalisht nga rëndimit po se po, por ata që i kanë qenë të gjallë, që i kanë japë shenja të jetës e kanë humbur nga humbje e nxënësit të trupit. Nga ftofti. Nga ftofti. Duhet t'i mbështjellim, pa në prasysh, a kemi batanie, a kemi dëjë telefon, apo diçka, duhet të bëjmë që nxënësit e trupit të arrisim. Duhet t'i jepim, duhet t'i japim infuzion, serum, që të arrisim nivelin e lëngjive të trupit. Por atë duhet t'i kemi kujdes, kemi në disa lojë serumove, apo infuzioneve.
janë disa infuzionit të cilët ne i quajmë edhe ringer, dextroz me sheqerna, disa kanë kalium, disa kanë kanë natriuma, digjera, magneziuma. Edhe kjo është e rëndësishme. Kjo është e rëndësishme, sepse tek ato persona, ne si japim infuzionin, serumin e gabuar, ne i mund të shkaktojmë shumë dëm se sa hajrë, themi. Kaliumi, për shembull, din të bëjë të infuzionit që janë që përmbëjnë kalium, din të shkaktojnë deri te amputacioni, apo humbja ekstremiteteve, apo gangrena, apo ndalimi qarkullimit të gjakut. Për atë, në atë raste, ne si ekip, gjithmonë duhet kemi kujdes vetëm të japim infuzion të pastër, pas një elektrolit. Do të thonë pa kalium, pa magnezium, pa azot. Që mos të ndikojnë keq. Lëndët e trupit. Tjetra, pas që është bërë stabilizimi, të shikojmë, a ka lëndimet të hapura, fyrjet të hapura, prerje, apo jo. Nëse s'ka asë një për këto, direkt në spital. Nëse ka në një për këtyre, normalisht bëhet pastrimi i varës, stabilizimi, fiksimi i lëndimeve, dhe e transportojmë. Sepse në atë aty, me rëndësi është koha. Ne nuk mund të humbim shumë kohë, duke u munduar që ti japim ndihmën e parë, apo që ta fiksojmë, apo që ta stabilizojmë një pacient, kur e dim që në anë tjetër ka me mira njerës të tjerë që dalin nga rënohet, shembull. Aty ne mënyrë shpejt, brenda do më thënë 2-3 minutave, veprojmë, e transportojmë dhe kthehemi për sëri. Kjo do më thënë është një, si të temë, ndim e shpejt që nuk kemi edhe çfarë të ofrojmë shumë aty. Do më thënë, a pjesën kryesore gjithmonë e bën spitali, por emergjensa dhe si mjek i emergjensës, unë them, punë jonë është shumë e komplikumon, shumë e stres, shumë e lodhshëm, ajë që e donë këtë punë, mund të bëjë. Mund të ajë përbaloj. Ajë që se donë, nuk mund të përbaloj. Ishtë... Tani, jemi duke folur për raste emergjente, por gjithsesi mua më lindë tani kjo pyetje, se ju a keni cekur disa herë që duhet të ruhet gjakftosia, duhet të edhe kontrol mbi vete dhe gjithë këto. Si e përbaloni, sepse shihni nga raste nga personi i cili ka pasur vetëm një kolaps, edhe që do vinë, do të rikthehet ta marr veten shumë shpejt, pas një infuzionit apo edhe diçka tjetër si cilin e vendosin, po keni edhe nga ato rastet më ekstreme. Kjo është ajo që thash në fillim, triazha. Gjithmonë si ne kur jemi në qendër, domethënë në ambulant, domethënë në emergjencë, kur na thrasin telefonat, kur në thratë si pacientët, të them për me sakt, unë si mjek gjithmonë e preferoj të lajmërohem unë. Pse? Nuk dua të nënvlerësoj dikë tjetër apo diçka tjetër. Po ti e kupton situatën? Por e kuptoj situatën dhe përgjithsin preferoj të marrë unë se dikush tjetër në vend tim. Që të më thonë kjo? Flet pacienti, normalisht, duhet të kryosh empati, të kuptosh pacientin apo të afrmën e pacientin, sepse normalisht pacienti nuk thret, i afrim pacientit thret. Duash ta kuptosh. Normalisht, edhe ne jemi të lodhur, ndonjëherë nervoz, mund të domethënë të flasim pak keq me pacient, nuk them që jemi ne jeni më të mirë të botë, sa kupton. Por empatia është më rëndësi, ta kuptosh. Duash ta dish, ta qetësosh situatën, ta qetësosh të afrim pacientit. Që të mund të tregoj sakt se për çfarë bëhet fjalë. Çfarë është, çka është duke ndodhur? Na kena më rëndësi kur kanë filluar, simptomat, shka ka sakt pacienti, a e është në gjendën që të flasë pacienti, a ka humbur vetdijen, sa vjet ka pacienti, a ka dojë si mundi pacienti, a ka dojë, a përdojnë dojë ilaç, dojë medikament, dhe adresen. Këta gjera du t'i bësh, du t'i pysish mrende një minutit, normalisht, shembul, për ty, do ishte, do më thonë, të gjitha pytje, do ishte shumë, gjithë pacient, gjithë tafën pacient, jo pse pytin këto pytje. Po këtë pytje janë shumë të rëndësishme. Janë të rëndësishme për mua që ta di, që ta klasifikoj triazhin, a është i kuq, a është i verd apo i gjelbër. Sepse nëse ishte i verd, e në anën tjetër më thotë dikush që ishte i kuq, mund duhet të shkoj te i kuqi, dallimet. E pastaj te i verdi. Vetëm ka ra verës që të kem rast dy mbytje në ujë. Unë punoj në Tivar, njëra më ka ra në çaj, që është në anën e Budves, tjetër në utje. Njëjtën kohë. Vetëm një skuadër punën gjatë ditës, vetëm një mjek unë. Ku të shkoj tani? Kam thirë, kam folë. Jo, hajde këto. Kam marë, e kam qetësuar situatën, i kam pytur. Kur ka dalë nga,
kur e kanë djenë nga uji, të janë pak raset dëvështrije që të regosh, e kupton, kam marrë në përfundim, që përshëm të filan personi nuk ka shenja jetë. E kam spjeguar, që ai duhet të presë aty, sepse ka qenë, dhe më thëmë, bas gjysë orët i gjetën, dhe më thëmë, aty në shenjat minimale. Kam shkuar të personi cili ka pas shenjë jetë, transportuar në jetë, në spital, dhe endë është në jetë, a kupton. Kjo është shumë rëndësi, kur të rasin, e di është vështirë që të ruajnë qëtësin, ruajnë gjakëftosin, si me dretes, ka rasi që janë shumë të vështira, por mundohen që të ndigjojnë njëriun tjetër, kur i pytë për diçka. Ose kur thojnë për shemull, që ka aksident në rrugonë, nuk pysim shumë. Aty nuk pysim shumë. A ishtë me vedije, a ka lëndime të hapora dhe adresin. Po, sepse ato nuk mund të klasifikon, apo dhe të dijen sakt. Se ajo direkt shkon të e kuqja. Aksident të rrugonë shkon direkt të e kuqja. E ndërsa humje kolapsi, sidomos gjatë verës, kolapsi, ato shkojnë, ose virozat, ose dhimi, po ata shkojnë pak më poshtë. Kishë thënë, i ndodhë paka shumë gjithve gjatë, sidomos gjatë temperaturave të larta kur janë, nuk, apo edhe nga dehidrimi, e gjitha këtu janë ato pasojët e cilat mund tjenë. Ato janë, por kjo si talë, duhet të dishtë dhe ti spjegosh, si nuk ka, të si pashtë në me parë, jemi të lodhë, që si të mos gjatë verës, edhe nervos, jemi ndo i herë, edhe dim që ti thojmë ndo i fjallë që pendomi pasaj pacienteve, ose të afrin pacienteve, por gjithmonë duhet tjetë ajo reciproka, mirë kuptimit të dy anëve. Raporti tjetë i barabartë nga të dy anë për të arritur një finale e mirë. Unë personalisht, mas një pacient nuk i drejtohem me ju, për shembull. Nuk i drejtohem me ju, me ti. Për dikën, thotë, jo, pse duhesh të drejtohesh me ju për respekt. Okej, për respekt, unë atë relacionin me pacient e mbaj, respekt në të regoj. Por ku vjen pacienti, unë kam qefë më mirë të shikojnë si një shok, si një shoqe. Të këtë afrë të ajude. Të këtë afrë që të kuptoj dhe të kuptoj me letë. Ka pacient që nështë dojnë të regojnë disa gjëra, që jë mbajnë të fshetë. E pra, gjithë më është aji raporti shumë në nësi. Edhe mënyre se si komunikojnë me pacientin, të të më thënë janë disa tema që mund me folë ditë me ditë. Në komunikimi me pacient, afrimi me pacient, takimi parë me pacient. Pas taj vazhdojnë anamneza, pas taj vazhdojnë egzemin mjekësor. Këtë janë njësa tema që... E besoj që edhe i raporti i afërt edhe i mirë i cili kryohet me pacientin e zbutë edhe situatë, flasë për situatët të cilat janë të menagjueshme gjithmonë. Shumisën e rasteve e zbutë. Edhe ato që janë të pa menagjueshme, ndojnë herë, ndoshën nuk arrinë 100%, por e zbutë atë temperamentin që kryohet, atë atmosferin që kryohet, e zbut, arin të zbut. Do më thënë, nuk mund të zbut 100%, por e zbut një mënyrë që të kryosh një mirë kuptim mes pacientit, se do më thënë, ka pacient që vinë për shemull me probleme psikiatrike. On tani nuk mund të komunikoj me atë pacient, si me ju për shemull, si me ty, duhet bësh dalimin. Gjithmonë shkon si pas klasifikimin, duhet të jesh i avë që të bësh komunikimin në mënyrë të duhur. Ose për shembull, vjen për shembull në orën 2 pas natës me dhimbje fytit që ka tash 4-5 ditë. Okej, unë brenda në shpirtin nervozohem, kishe mi thanë, çka s'kishe mi thanë? Normalisht, sepse ka pritur gjatë gjithë ditës, apo gjithë ato ditë. Por pacienti, fund fundi është pacient, duhesh ta kesh atë raportin me pacient normalisht, duhesh ta mbash, është profesioni, orën vetë kemi zgjedhë, kështë që s'kemi që të bëjmë. Është një profesion me të vërtet thuhë që është human, edhe është profesion human, sepse përderisa keni në duart jetën e dikuj tjetër, edhe mund të bëni atë edhe të shpëtoni jetën e dikujt, apo edhe të ndihmoni qoftë, edhe me fjallë të mira, normalisht që është humanizmi mbi të gjitha aty ku bizotron. Një person që ka duhet të di edhe të ketë çdo herë me vete, kjo është pyetja fundit të cilën dëshiroj t'ju shtroj sa i përket rasteve emergjente. Çfarë unë si një person i thjesht nuk di t'ja ndihmën e shpejt, nuk e di, por që të më ndihmojnë ndoshta në ndonjë raste, ta kem në çantën time të cilën e marr çdo ditë në punë apo edhe në
Në çantën time personale të cilën kam me vete. Sa e tekon sendeve që marrësh në çantën të personale diçka nuk diçka specifike nuk mund të nuk ka. Nuk ka. Mund të marrë, domethënë, ato ndihmën e parë që imam gjithë në për makina. Domethënë, gate sterile, zavojnë mbështjellësat, gjithësat, jodin, gërsherat, ato që mund të jenë në rast lëndimeve. Tanë, disa, nuk mund të them që diçka specifike. Po, për shembull, për personat të cilët kanë një problem, një cili shfaqet, ndoshta her pas here. Si në rast të astmës. Astmës ose humbjes ndoshta edhe të vetdijes gjatë periudhës xhetit, i rekomandohet që të ketë ujë me vete, apo edhe diçka një ëmbëlsir në për disa raste të tjera. Tek astmë, si a desh të them edhe unë, tek astma janë inhalatorët apo që janë, domethënë, janë kaq të vogla me 2-3 pufje të them, ato e lehtësojnë frymarrjen. Ato që e din që i kanë astmën. Ato që kanë për shumë shtypit e ullë të gjakot, si shta e vetë, një shishe ujit, dishka të embëll, ose unë për shumë për veti preferoj, nëmër nuk janë të shumë dërshme, gjërat me gaz, po në këtë raste Coca-Cola me një kikiriku ose dishka të embëll. Tek ato që kanë sheqer, për shumë që harohet të më parë, tek diabeti, ato gjithmonë duhet të bëjnë një kocë sheqer me vete. Ta e njëra që duhet t'i kenë, më thonë, çdo ai që e din që ka një sëmundje. Po, që i ka këto probleme. Ndërsa për shembull tek epilepsia, të disa gjëra, ato nuk mund të predikohen si kur. Nuk janë të parashikueshme. Parashikueshme, ai është problemi më kryesor. Ndërsa, si thash edhe më herët, tek makinat e automobilit gjithmonë duhet të gjenden ndihmë parë. Ajo është shumë e rëndësishme. Pastaj, përveç mjeteve, gjithë kohës që më duke e cekur, do më thanë, duhesh një të sigurosh nëse kam rast që duhet të jem ndihmë parë, të siguroj veten. Ti largoj, do më thanë, njerët që janë kurios, që vim vetëm me telefona, të siguroj vendin. Kjo në kupton me rujt qetësin dhe gjakftofsin. Thras emergjensën 1-2-4 që të vej në ndihmë. Nëse di të japë ndihmën e parë, filloj. Nëse zdi, edhe dyshojnë në vete, mos të largohet nga pacienti, prit, dhe se të vijë ndihmë ma emergjensa. Pse, nëse zdi, mos e jetë. Aja që a thëmë në parë, mund të shëktojnë më shumë dëme se sa hajrë. Thëmë. Për atë, gjithmonë këto klasifikohet. Kur të ndihmë ma parë, njëri që është nga aksidenti, unë preferoj që njëri thjesht, një person që ka bërë aksident, mos të apreke fare. Edhe sidomos nëse pacienti ose person që ka bërë aksident gjithet në endër në makinë, mos të apreke. Mos të apreke, sepse atë me manevrat të ndryshme du të nxirret. Mos të apreke. Por nëse e shet që ka pas, mund të vlerësoj që ka pas një sulm në zemër, që ka humbë vendin, që s'ka puls, që s'ka frymarrje, apo që mbytje në detë, në lishe, apo në ujra, të them kështu, atëherë, ajo që të regohë me parë, duhet të filloj, nëse di për sri e ceki, ta japë dimin e parë. Do më thëmë, bështetja bazë jetës ishtë kjo. Dëgjoje, shikoje, preke. Frimarja goj-goj, kompresioni, apo frimarja goj-hun do i herë, të fëmija, do më thëmë, të bebe të fëmija ndryshon gjithësësi. Unë të një fole për të rritur, do më thëmë, si për fëmija nuk e ceka, kjo ndryshon. Kompresioni masajë zemrës, dhe se të vi ndihma shpejt. Kjo do më thëmë, si përmbledhe të temë kështu. Këto janë disa këshilla shumë të mira, besoj që edhe shikuesit të cilët në kanë ndjekur në këto momente, i kanë dëgjuar me vëmendje, sepse çdo herë është mirë dhe mund të themi që unë nuk jam mjek apo nuk jam personal mjekësor edhe nuk më duhet, por që gjindemi në për situata të ndryshme, gjindemi në për vende të ndryshme, ku mund të ndodhë diçka me personin të cilin e kemi afër, apo edhe në disa raste edhe mund të kontrollojmë, do shtë të ndihmojnë edhe vetë vetës, që pse jo janë disa këshilla shumë të mira. Ju falenderoj për to, edhe që ndatë kohën tuaj me shikuesit e televizionit të UTA çdo herë, pas bisedës, pas intervistës, sepse më tepër e preferoj të quaj një bisedë, me juve, gëzom edhe më tepër që kemi mjek kaq të aftë dhe të cilët të bëjnë punën e vetë me dëshirën më të madhe dhe me atë përkushtimin më të madhë. Kështu që faleminderit edhe për gjitha këshillat për shikuesit e televizionit të UTA. Po, ka përse faleminderit juve për ftesën. Unë, pa them, mundohem gjithmonë që të këshilloj njerëzit dhe ku nuk i përtoj ata që di ti
jap dikuj apo t'ja tregoj dikuj tjetër. Sepse nuk kam dëshirë që ato çka di un, ti mbaj për vete. Ato çka di ose ato një këshill mund t'i shpëtoj jetën dikuj tjetër. Për këtë edhe një herë faleminderit për ftesën. Ishte kënaqësi. Ju përshëndes gjithë. Ju faleminderit edhe juve, ishte me të vërtetë kënaqësi.